poroj më të mirën për gjithë shikuesit e Summer një kafe me Labin. Unë tani këto momente kam knatësin sepse afër vetës e kam Suzin. Suzi, mi se erdhe. Zuzana, e mësu gjithmonë, po Suzi tash më thamë. Labi, knesi e shkrejtë e imja. Faleminderit si kjo aktu në hotelin Mediteran, është një knesi të kemi këto. Besoj dhe uroj që një të djelet këndshme ta kemi nisë bashkë me shikuesit atje, por në anën tjetër, pse jo edhe ata cilët vinë në Hotel Mediteran, ta kenë rahatin edhe qetësin, komoditetin që kemi ne këto. Pa djetë, faleminderit ty që gjithmonë të regonë se sa mirë është këtu në Hotel Mediteran, rahatin, komoditetin edhe arktimin që ofrojmë ne këto. Qa ka dalim prej viteve para prake? Për posë mramja që unë përshë mramjen për duket fantazi edhe tek flodi i koa vizionit, por nonën tjetër ka ndryshu pak sa me ndryqem o zbukuru, po mu lëmë pishin natën së përnalojnë. Labi, ti na njeh neve që gjithmonë preferoj me badi shkave me safirët dhe për shdo vjetë me sjell arktim dhe me sjell ndryshime. Flodi sjell arktim për shdo gati për shdo verë, pasi ta vinë regullisht e ne, duke sjell shumë VIP. Po ashtu dhe ti nuk i lanë VIP që ka arë në Ulqin pas jelë të në hotelin Mediteran dhe ku ka me mirë se ti gjesh të gjithë këto në Mediteran. Unë e di që shumë diasporës kryesisht e përzgjedhin Hotel Mediteranin që ti kalojnë pushimet. Verore, a ka ndodhë me lypë në e kush dhome në Labin? Cita është dhome në Labin? Mu më nëllë të recepcionin që më thojnë ti e për një kafe me Labin. Suzi, sa jeni të knaqën ju me pushust, me njerët cilët janë pjesë e Hotelit Mediteran? Jemi shumë të knaqër, gjdo vit interesimi për rritet, e them për fakt, pasi kemi shumë kërkesa për pushime këto dhe rezervimet pothuaj se janë kryer, edhe pse ka akoma dhoma të hapë për rezervime në vijim, dhe iftojmë të gjithë kush dëshiron marrë në Mediteran të vazhdojnë dhe të rezervojnë të të ne. Por që jemi vërtet të knaqër, pasi ka shumë mesafir që dëshirojnë të vinë në Ulqin, të kalojnë verën, të kalojnë vjeshtën, pasi ka dhe interesime dhe jashtë sezonës, pasi vërtet koha e bukurë. Këtu dashtëm më ndalë, përshkak se aktivitetet e hotelit nuk përfundojnë vishë me verën, po ka aktivitetet edhe gjatë jashtë verës, dhe më thonë gjatë sezonës dimrit. E vërtet, pasi ne punojmë gjatë gjithë vitit dhe jemi të hapur me ofertat ndryshme, dhe kryojmë arktim për mesafir të vizitojnë Ulqin dhe të qëndrojnë në Mediteran. Unë kam dëgju paka shumë, por hala është ndoshta edhe qaqë konkrete, sepse edhe viti ri ndoshta kalohet në hotelin Mediteran. Këtë do të lejmë surprizë, pasi planifikojmë diçka të madhe si mjetë, dhe besoj që ti kemë animu shumë me mysafirët e veçantë. Besojmë dhe urojmë që të ketë diçka të bukur, nëse realizohet, kuptohet, nëse realizohet që të ketë diçka të bukur, dhe është ma tepër për këta ulqinak cilët janë pjesë e ulqinit e pandashme. Zakonisht, dhe më tonë, zakonisht, musafirët e hotelit Mediteran janë Kosova, Shqipëria, ka fillu, Macedonia, por mbi gjitha është diaspora. Gjatë gjithë këtyre viteve sa je edhe menagjim faktikisht të hotelit, a ka dikush që dalë për këtujt edhe me tonë i dëshprumë të talë jam? Për kundra, zinë, kemi mesafir që regullisht këthehen të hotelit Mediteran. Ata bëhen si pjesë e familjes këtu dhe gjenë Mediteranin si shpinë e tyre dytë dhe këthehen. Të shiojnë Ulqinin, janë mësu me pamin që i gjenë prej dhomave të hotelit, janë mësu me shërbime tona, mëngjesin, drekën, darken, akomodimin këto që, ja, ne jemi shumë knaqër për këtë fakt që mesafiret këthehen regullishtu në Mediteran. Kjo është me pamje kadeti që thajmë, një shprejja. Kryesisht, unë i di që përpos shërbimeve cilat janë, dhe më tonë dhomat, pastaj barët cilat funksionojnë në Hotel Mediteran, është edhe paketa e cila mundur me pas edhe me mëngjezin, po edhe me darken. Edhe me dreken. Po, e vërtet është. Mëngjesi është i përfshim në çmimin e dhomës. Dhe me thonë, çdo kush që akomodohet me Mediteran ka mëngjesin në tavolinë buffet dhe ka mundësin të zgjedhin dreken apo darken si pas preferences tyre. Apo të kombinojnë. Dhe me thonë, jemi shumë të lirë për mësafirët të zgjedhin një natë po një natë jo si të kenë ata preferencin e tyre. Dhe me thonë, uprojmë pensionin e plot për mësafirët. Suze, ekipi, a jemi zhurshëm apo jo?
unë nuk po zbuloj këtë, kush don me zbulu për ekipin e Labit edhe të Flatit, le të vinë të Mediterani, I ka çdo ditë këto te bazeni. Te pishina. Edhe, domethënë nuk jena të gjithshëm, ja. Jo, çfarë? Ku ka më knejsi se me një gjuhë zhurmën e ju? Une po të uroj gjithat mirat, të qkoftë të mbarë ashtu si ka shku deri me sot dhe besojmë që takohemi veç për të mira, ne do t'jemi vazhdimësi bashkë, do t'jemi edhe gjatë mujve të nëzet atë verës. Faleminderit shumë Labi, unë jam shumë me faqë që kam një miks e ti, po ashtu edhe Mediterani shumë me faqë që ka ty dhe që vjen këtu te ne. Miqësia është e përbashkët, raportet I kemi shumë të mira edhe të pastër ta që ndosha. Kjo është mbi gjitha. Faleminderit. Besoj dhuroj që edhe shikuesit, ata cilët e përzgjedhin Hotel Mediteranin për marrën me kalu verën në Ulqin, besoj që nuk kanë më zhgënju as pak nga personeli dhe stafi I hotelit. Faleminderit shumë Labi. Faleminderit edhe ty, unë po ju them veç qëndroni bashkë me ne, qëndroni bashkë me Samoni Kafe me Labin.